Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani reagoi ndaj bojkotimit të institucioneve nga serbët. Për këtë, ajo e fajsoi Serbinë. Veprimi i sotëm i Serbisë para çë të të saj të njëanshme nga marrëveshjet e Brukselit për shuarjen e strukturave ilegale të saj në Kosovë. Ky veprim i nxitur nga Serbia vërteton edhe një herë atë që e kemi thënë shumë herë, se Serbia është burim i destabilizimit të Kosovës dhe rajonit për shkak të synimeve të saj territoriale dhe hegemoniste. Kryeministri Kosovës Albin Kurti po shet diçka më te përse cenimi i kushtetua shmëri së vendit nga sërbet në veri. Në reagimin e parë pas largimit të këtërë të fundit nga institucionet kosovare, ky po shet rivalitet midis Ivica Dacic e Aleksandar Vucic të cilëve nuk ua përmenda mratë duke që ish zëvënsi i partisë së Miloševiqit, tash Ministri Ashtëmi Sërbiz është më i pushtetëshëm se sa ish Ministri Informatave të Miloševiqit, tash Presidenti i Sërbiz. Kjo është betej personalit tyre për pushtet, as për qytetarët dhe as për shtet. Reagimet nuk munguan as nga opozita vece me kritika edhe për pushtetin. Kretari Partisë demokratike të Kosovës, Mimli Krasniqi, kërkojnë nga kurti që të njoftoj qytetarët për gjithëve prem në këtë situatë të Situata është duke ndryshuar nga ora në orë dhe rreziku i përshkallëzimit është evident. Kjo duhet të shmanget dhe qëllimi duhet të jetë ruajtja e paqes dhe sigurisë. Lidhja demokratike Kosovës, në vërit e Kosovës i ftoi qytetarët në veri të vendit për qetësi ndërsa institucionet për koordinim të ngushtë me SBA-t dhe aleatët e tjerë evropian. Politikat populiste me synim turmat partijake para interesave madhore nacionale i sjellin Kosovës dëm afatgjate dhe regres në arenën ndërkombëtare. Të njëjtë në kërkes në i Kosovareve në pjesën vërjore, pati edhe kretaria Akës Ramush Haradina i ishtë që të suar pashto me qasin e kryeministrit. Sa i përket kurtit janë momentet e fundit që të reflektoj dhe të nërprej shkatrimin në e vendit, për ndryshë do t'jemi të detyruar të nërprej mne, me të gjitha mjetët demokratike në dispozicion. Ndryshë prej këtëre opozitareve, kryetari pësë dëzë dardan më liqa i vlerësoj se Kosova është në prak të ndarjes etnike të segregimit dhe të asociacionit.